Lotaria Amerikane prej vitesh tashmë shihet si një mundësi shumë e mirë për të gjithë ata që kërkojnë të gjejnë të ardhmen jashtë vendit. Përgjithsisht janë të rinjtë ata që mendojnë të largohen në drejtim të Amerikës. Vështirësitë që hasin për gjetjen e një pune, mungesa perspektivës i detyron ata të largohen nga vendi i tyre. Edhe të rinjtë dursak e shikojnë Lotarinë Amerikane si një zgjidhje të mirë për ndërtimin e së ardhmes. Që prej 7-tetorit deri në 9-tetor, çdo kush që është interesuar mund të aplikojë dhe duket se as këtë vit kërkesat nuk mungojnë. Të rinjtë shprehen pas një hezitim se do dëshironi të largoheshin nga Shqipëria, sepse sipas tyre mundësit për të pasur një të ardhme në Shqipëri janë të vogla dhe Amerika është vendi më i përshtatshëm për të çuar jetesën në nivel tjetër. Ka nga ata që thonë se dëshirojnë të ikin në Amerikë, por pengu që i lë me kokën pas është familja. Normalisht nuk jemi mirë, po familja nuk lehet prapa. Po e ardhmja juaj? Ardhmja jonë është katastrofë, si shifet, pa punë, pa të ardhura, pa asi gjë. Mes të tjera, shtërin të jo vetëm që dëshirojnë të largohen dhe janë bërë pjesë e lotarisë amerikane, por ju asigjurojnë edhe bashkëmoshatarve të tyre aplikimin. Kisha fatin të mbilje lotari amerikanë, po atitër, po asin të shimë të vogële largohesha nga fatit. Dhe shofë si mundësi të më thonë, Amerika është pëse mos më shku në Amerika. Shqipëria është vendi ku çdo gjë duhet të pamundur për momentin dhe nuk e di të ardhme më afër nuk e di a është e mundur për ne sidomos për ne të rinj. Duhet një mundësi që Amerikë ka kuriozitet e ka domethënë gjëra që çdo 100 metra mund gjesh punë lloj shumë lloj punë ndryshme, domethënë në Shqipëri mund të shkosh në çdo vend edhe një punë që ti mund ta kërkosh e gjen, po edhe paga është për dëshiruar, domethënë është nuk është vend më për ne të rinj, tjerë nuk bëhet më. Tani nuk e di un, po mundësia më mirë për momentin është domethënë të largohesh nga shteti, domethënë edhe në vendin më të dobët, ka vende më dobët se si Shqipëria, apo Shqipëria për mua duhet i pamundur. Patjetër që po, pse? Për të rinjtë është sidomos është zgjidhje perfekte. Po. Pse jo? Po sepse Shqipëria nuk është se ofron shumë mundësi punësimi, edhe nëse domethënë në ofron nuk është rroga shumë e ulët edhe. Largimi nga Shqipëria nëpërmjet lotarisë amerikane është një opsion shumë i mirë për të ardhmen e të rinjve, e në këtë mënyrë interesi për aplikime po rritet nga viti në vit.